Një përshëndetje për zemër shkompranëtarët e familjes BCTV. Duke ju falenderuar që na ndiqni, ne ja u kthejmë nderin duke sjellë gjithmonë produktet më të reja dhe inovacionet e fundit të Europës në Shqipëri. Sot prezantojmë për ju një super produkt, Nutri Express, i cili ju ndihmon për të shtrydhur, për të prerë dhe për të coptuar çdo ushqim apo çdo frutë. Duke qenë se jemi në zemër të pranverës, kemi menduar për shëndetin tuaj dhe për mirë ushqimin që do të keni në familjet tuaja. Mos harroni në këtë stacion ju na ndiqni 24 orë në digital dhe ne ju sigurojmë dokumentar të plot të prezantimeve në produktet tona. Na ndiqni në prezantimin e Nutri Express. Duket sikur ndodhem në kopshtin e gjyshes time sepse jam e rrethuar me një aromë fantastike frutash dhe perimesh. Na pëlqen shumë të konsumojmë, janë të shijshme dhe tepër të shëndetshme, por hasim tepër vështirësi në shtrydhjen e tyre. Disa shtryse patjetër që heqin gati 60% të frutës dhe ne e derdhim në kosh. Disa të tjera e coptojnë frutin duke ia prishur dhe shkatruar vlerat e tyre. Po kjo nuk ndodh me Nutri Express. Siç po shikoni edhe në pamje, sekreti qëndron pikërisht te thikat piranja. Jan 4 thika të cilat bëjnë një prerje precize në sekond. Edhe pjata më e vështirë dhe gota më e vështirë me Nutri Express përgatitet vetëm në 4-5 sekonda. Unë po filloj formulat e mia speciale këtu në këtë kopshtin tim të preferuar, e rrethuar nga fruta dhe e dini që fruta është e barabartë me jetë. Le të filloj me të parën kur unë kam vendosur banane dhe do të përgatis një smoothie me banane dhe qumësht. Është kaq e lehtë hapja, pra mjafton ta hapni, keni vendosur bananet dhe brenda do të hedhim qumështin. Do tjetë e një trajtshme dhe ky është sekreti i Nutri Express që e bën ndryshe nga produktet e tjerë. Është si një sistem ciklon, pra çdo produkt që keni vendosur brenda do të qarkullojë nga brenda, jashtë dhe nga lart poshtë, duke e prerë në mënyrë të njëtrajtshme të gjithë produktin. Në enën e dytë kemi vendosur karrota dhe portokalle, të cilat ju e dini që ngjyra portokalli është e barabartë me vitaminën C për një shëndet të fortë dhe për të thënë lëm të mirë gripit, pra e parandalojmë gripin. Dhe kalojmë tek pjesa e tretë e ena e tretë, ku kemi përgatitur spinaq dhe kiwi. Le të fillojmë dhe shikoni, unë do t'i gradoj në nivel. Janë tre nivele të ndryshme, është niveli i parë dhe i dytë dhe i tretë. Unë po i gradoj dhe fillojmë të shikojmë ç'do të ndodhë në 5 sekonda. 1, 2, 3, 4, 5. Koha mbaroi. E pat fare mirë mishin në kohë reale se si u përgatit një smoothie kaq i mirë me banane, një portokalle e shtrydhur me karrot, kaq të shëndetshme dhe spinaq me kiwi. Por le të shikojmë nga pranë për gjithë ata që nuk i kanë parë me vëmendje, të shikojmë se çfarë është përgatitur në enën e parë. Një aromë fantastike. Më duket sikur i shikoj vitaminat para syve të mi. Asgjë nuk hidhet në kosh, asgjë e vështirë, kaq pastër dhe kaq thjesht. E lehtë për të pastruar dhe shikoni sa e ndrajtshme. Nuk ka mbetur asnjë copë banane e fortë. E pat se si cikloni i ajrit që qarkullon nga lart poshtë, thërmon dhe copton çdo pjesë të frutës se vendoset brenda. Shikoni në enën e dytë. Karrota dhe portokallja kombinojnë kaq mirë me njëra tjetrën. Janë plot me vitamina dhe janë tepër të shëndetshme për në palestër. Ndaj dhe unë e këshilloj të vendosni këtë kapak fantastik, të cili e gjeni edhe në paketimin e Nutri Express. Shikoni, gota juaj është gati. E mbyllim dhe kalojmë tek spinaqi me kiwi, që sapo e përgatitëm, është tepër i shëndetshëm dhe njihet për aftësitë që ka për antioksidantët që ndodhen në trupin ton. Pra, ju këshilloj mos të pini më ilaçe që t'jeni të shëndetshëm, ku ka më mirë se sa të shijoni frutat dhe perimet e vetë natyrës tonë. Shqipëria është e bekuar me fruta tepër të shëndetshme dhe natyrale. Ndaj ju këshillojmë t'i blini, t'i fusni në Nutri Express dhe t'i shijoni. Ja tek e kemi, un po i vendos kapakun tjetër që gjendet në paketimin e Nutri Express dhe është gati për konsumim. Është fantastik për ata të cilët vuajnë nga kockat spinaqe kryesisht. Tani kalojmë sepse un do t'ju surprizoj, sepse un ju thash dhe më parë që mund të coptoj edhe akullin thikat piranja që kjo ka. Dhe patjetër më duhet ta vërtetoj sepse BCTV vjen me prova reale. Po vendos pak akull në pjesën e brendshme dhe do të fillojmë të përgatisim akullore. Mjafton akull, lule shtrydhe, por është me gusto, ndaj ju mund të zgjidhni shijen tuaj të preferuar. Mund të vendosni banane, mund të vendosni kiwi, dhe ja tek e vendosim dhe kemi gati. Oferta është gjithmonë e afishuar dhe në ekran, 7990 lekë dhe në shtëpinë tuaj vjen ky produkt që mund të përgatisni edhe akullore. Shikojmë.
koha mbaroi. Po, a u përfundua kulloria jon, do të thoni ju, është kaq e ftohtë në preke që do thot, akulli është thërmuar i gjithi. Në 5 sekonda nuk ka ndodhur kur më parë që një thik e tillë të presi akullin. Unë po e demonstroj dhe më nga pranë për kamerën, ku do të tregoj se si është përgatitur akulloria. Shikoni, është e ngrirë totalisht, pra akullore më të shëndetshme nuk ju ka ndodhur të usheni më parë. Shikoni. Është fantastike, fëmijët do ta adhurojnë. Pse duhet të blejmë akullore të gatshme, të cilët përmbajnë edhe kimikate dhe gati 30 ingredientë që shikojnë fare mirë dhe në etiketën e tyre, kur akulloren ne mund ta përgatisim edhe vetë në shtëpinë tonë. E freskët, e shëndetshme për të verën që presim. Jam shumë e sigurt që ka shumë admirues që në këtë moment e Nutri Express. Ndaj nxitoni të telefononi, numrin e keni gjithmonë të afishuar në ekran. Ju mjafton të jepni adresën dhe emrin tuaj dhe për të gjithë të tjerat kujdesemi ne. Brenda 24 orëve ky produkt fantastik do të jetë në shtëpinë tuaj. Keni parë vetëm funksionin e parë, pra atë që përgatit smoothie akullore dhe fruta të ndryshme me qumësht dhe kos. Shikoni çfarë ndodh me grirësen. Kemi fara të ndryshme, kemi rastin e bajameve dhe arrave. Të gjithë e dim që bajamet janë tepër të shëndetshme dhe personat që mbajnë një dietë ushqimore e din fare mirë se të hash apo të konsumosh 13 bajame në ditë është si të kesh konsumuar një vak të plot dreke. Ka plot kalori dhe t'jep energji për të përballuar ditën, por janë tepër të vështira për të përgatitur. E njëjta gjë edhe për farat e linit, të cilat janë shndërruar në të preferuarën tuaj. Në përfura buke kemi filluar të konsumojmë shumë bukën me fara lini. E të mendoni të konsumoni 3 bukë me fara lini që i blejmë në dyqan është e njëjta gjë si të konsumoni një lugë me fara lini nga kjo që do të përgatisim ne tani. Aq e shëndetshme dhe plot energji për në trupin tuaj. Në vendin e tretë kam vendosur djathin parmigiano, i cili është më i fortë për të grirë dhe për të përgatitur, po është më i shijshëm për të hedhur sipër në pastat tuaja të preferuara. Dhe shikoni ç'do të bëj cikloni i ajrit dhe si do të thërmohen këto fal katër thikave piranja që përmbajnë. Nuk më besohet, në kaq pak sekonda dhe shikoni mrekullin. Vendosëm brenda arra, vendosëm dhe bajame. Pra në qoftë se doni t'i vendosni në sallatën tuaj të preferuar, apo pse jo dhe në ëmbëlsirën tuaj të preferuar. Shikoni në çfarë mënyre të imët ato janë thërmuar. Nuk ka asnjë gjë që të ngjis, pra asnjë copë të madhe. Ndryshe nga grirset e tjera, të cilat sa copa janë të mëdha, sa të vogla. Jo, kjo nuk ndodh me Nutri Express sepse çdo prerje është e njëtrajtshme. Pa të shikojmë pak farat e lirit. Sa prej jush tani, po mendonin prej televizorit se nuk do të realizoja dot këtë prerje fantastike të farave të lirit. Por, me Nutri Express, ju vetëm do të habiteni sot. Shikoni çfarë prerje fantastike. Zakonisht në shpitona farat e lirit më parë i kemi coptuar ose thërmuar. Por, problemi që ndronë që në momentin që ato shtypen i humbin të gjithë vlerat e tyre. Da i tregoni të kujdesshëm në zgjedhjet tuaja dhe zgjidhni gjithmonë Nutri Express që t'i ruani të gjitha vlerat aty. Në enën tuaj, duke i parë me sy të lirë. Por nuk kemi mbaruar, pa të shikojmë pak çfarë ka ndodhur me djathin parmigiano. Është një ndër djathrat më të fortë për tu prerë. Kjo nuk ndodhi me Nutri Express dhe shikoni çfarë ka ndodhur. Është prerë në mënyrë kaq të njëtrajtshme, si flok dëbore, po më duket. Imagjinoni ta hidhni në spagetin tuaj të preferuar. Tu ka marrë për t'ju demonstruar disa pasta nga më të preferuara tuaja dhe sapo i vendosa djathit kaçkavall, kapakun i cili vjen edhe ky në paketimin e Nutri Express. Bën fare të thjesht hedhjen e djathit në të tillë formë. Shikone, çfarë mrekullie, si flok dëbore më duket. Më mbetet vetëm t'ju themi ju bëftë mirë. Por unë nuk do largohem ende sepse jam në funksionin numër 3 të Nutri Express. Ju përsëris edhe një herë ofertën se jam e sigurt që mezi po prisni ta përfitoni. 7990 lekë me transportin falas. Nxitoni të telefononi dhe po ju tregoj funksionin numër 3 dhe enën në numër 3 që ndodhet në paketimin tuaj. Është pikërisht supë bërësja. Pra këtu brenda mund të vendosni ingredient nga më të ndryshmet, si për shembull karrota, bizele, pse jo dhe perime të zjera. Ndërsa në pjesën e sipërme i hidhni ujë të ngrohtë ose lëngun që lëshojn kockat kur i zjen mamit e shtëpia, për shkakun që jo vetëm është aq i shijshëm, por është edhe tepër i shëndetshëm. Bën mirë për organizmin, bashkë me perimet që ne kemi vendosur brenda, i kemi siguruar fëmijëve por edhe të rriturve një tret ose një darkë të shijshme dhe të shpejtë. Pse të shpejtë? Shikojeni. Kisha të drejtë që thash super të shpejt? Shikoni, unë do t'hap kapakun.
Po thoni ju që s'po e heq dot. Kjo ndodh sepse është tepër e sigurt. Fiksohet fare mirë dhe eliminon çdo lloj rreziku të hapjes apo të derdhjes së ushqimit. Unë tani po e hap dhe po tregoj se çfarë supe kemi përgatitur. Supë me bizele në 4 sekonda, jam e sigurt që s'ishte parë asnjëherë. Çudit mund të ndodhin vetëm me Nutri Express dhe patjetër me produktet që sjell BCTV. Po mirë, kush mund dalon të jetë pak djath pa çkavall kësaj supës që bëra. Shikoni pra, përgatita vakte të ndryshme, duke nisur nga supa, duke vijuar nga djathi i grirë që mund të hidhet në çdo pjatë, duke vijuar me bajame dhe arra të shëndetshme, tepër të ushqyeshme, por dhe të shijshme për të hedhur në ëmbëlsirën tuaj të preferuar, e duke vijuar me smoothie ton të shijshëm që përgatitëm për ju, me rastin e lulesh trydhes në përgatitëm mjakullore, me rastin e bananës në përgatitëm një smoothie. Por përgatitëm dhe lëng të shtrydhur me portokalle dhe karrot. Janë kaq të shijshme, kaq të shëndetshme, të gjitha në një paketim të vetëm. Kushton vetëm 7990 lekë dhe Nutri Express vjen në shtëpinë tuaj. Nxitoni të dashur miq të përfitoni Nutri Express, këtë produkt i cili ju ndihmon të mirëmbani shëndetin tuaj, të humbni peshë dhe të riktheni energjitë për ditët e nxehta që ne presim. Ndërkohë që ju vazhdoni telefonatat dhe jam e sigurt që juve ju është ndërruar në produktin tuaj të preferuar Nutri Express, un po konsumoj gotën time preferuar, banane me qumësht dhe patjetër dhe një lulesh trydhe për ta mbyllur. Ju urojmë gëzuar.